Nxënësit e arsimit nënvjeçare të mesëm janë kthyer sot në shkolla pas një pushimi treditor. Ndërprerja e procesit mësimor erdhi pasi Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis vendosi ndërprerjen e mësimit të kushtëzuar nga kushtet ekstreme të motit përgjatë këtyre ditëve. Sipas parashikimit të sinoptikanëve, pritej ardhja e një moti të acartë me temperatura deri në -13 gradë, ndaj u pa e arsyeshme që nxënësit të qëndronin në shtëpi. Edhe në qytetin e Korçës mësimi ka nisur normalisht, ndërkohë që nuk mungon ngrohja e ambienteve shkollore. Pas kësaj periudhe dhe ditë pushimesh të vështira nga kushtet atmosferike dhe temperaturat të ulta, sot procesi mësimor ka filluar në një mënyrë të rregullt, me orë të plota dhe duke mbështetur të gjitha klasat mësimore me lëndë ndjekse, ndru dhe gjithçka është duke proceduar dhe ecur normalisht. Situata e krijuar nga pandemia e koronavirusit nuk ka sjell pengesa për zhvillimin e procesit mësimor, shpjegon Koleci, pasi janë respektuar masat anti-Covid, ndërsa momentalisht nuk rezulton asnjë mësues apo nxënës i infektuar me Covid-19 në këtë shkollë, ndërsa mungesa ka për shkak të prezencës së virozave të stinës. Për sa i përket pjesës së mungesave, dua të them që nga ana e mësuesve është janë të gjithë në mjediset e shkollës, ndërsa për pjesën e nxënësve të mund të them që është një numër i konsiderueshëm për kushtet në të cilat ne vendodhemi. Është normale një mungesë e tillë. Për momentin në stafin mësimor nuk kemi asnjë të prekur me Covid, ndërsa nga nxënësit, për ato njoftime zyrtare që nxënësit na kanë transmetuar, nuk kemi asë një oftim zyrtar që të kemi nxënës të prekur me Covid. Me gjithse, kemi pjesë konsiderueshme të nxënësve që kanë munguar për arsye shëndetësore, virozat stinës e të tjerë. Burime nga zyra vendore arsimit para universitar Korç Pustec bëjnë me dije se gjatitës së sotme ka pasur edhe mungesa në përshkolla për arsye shëndetësore. Ndërkohë, përmes një njoftimi në rrjetet sociale, ministra e arsimit e Viskushi thotë se orët e humbura gjatë këtyre tre ditëve do të zvendësohen në vijim.